A do të jeni të lumtur me integrimin gradual? Dëgjoni, kam kohë që e them këtë. Më në fund po dëgjohet, por nuk mjafton tani. Besoj që Evropa mbi të gjitha për vetveten duhet të jetë më e guximshme, duhet të ruaj procesin bazuar në merit, duhet të shkoj në drejtimin e integrimit gradual, por duhet të gjej këllqet për një moment të ri të llojit Helmut Kohl. Kur muri ra, ky njeri i madh nuk ju tha gjermano-lindorëve tani keni 35 kapituj për t'i përfunduar përpara se sa të bëhemi bashkë. Jo, ai tha ne jemi bashkë dhe pastaj do t'ju ndihmojmë që ju të përmbushni. Pra, në qoftë se BE-ja kërkon t'i përçoj botës një mesazh shumë të fortë e t'i jap vetes energji të mëdha, duhet të thotë që kështu siç jemi sot rreth tryezës, duhet jemi gjithmonë rreth kësaj tryeze, por gjithsecili me statusin e vet derisa të bëhemi anëtar me të drejta të plota. Mendoj që është më e lehtë, ndaj është më e komplikuar për të kuptuar. Nuk e di, pse thoni që është shumë vonë, ndoshta kjo është tani për shkak të Ukrainës. Jo, nuk thash që është shumë vonë, thash që nuk është mjaftueshëm. Si mendoni për këtë proces në Ballkanin Perëndimor? Ajo çfarë duhet të bëjmë nga ana jonë është t'u japim ca kurajë që të shtyjnë më fort përpara dhe ju takon atyre pastaj. Folët për momentin Kohl, po momenti Merz, si mendoni? Kancelari Merz ka folur për statuse të ndryshme. Kjo ishte për të nisur diskutimin, jo për të përfunduar diskutimin. Diskutimi tashmë ka nisur të zhvillohet me një dokument të ri, me dokumentin franko-gjerman, kështu që me shpresë dy miqtë e mi të mëdhenj dhe udhëheqës fort të respektuar të Francës dhe Gjermanisë do të gjejnë më shumë staminë që të jenë më tepër si Kohli dhe Mitterrandi. Çfarë? Mendoni që Gjermania kërkon t'ju lërë në sallën e pritjes, ju dhe vendin tuaj jo? Ideja apo argumenti i rrezikut ka marrë fund e kam dëgjuar për shumë vite me radhë. Sepse po bëhem gjithmonë më i vjetër, kam parë të ikin e të vinë dhe edhe ata që janë larguar kur na kanë thënë që është e rrezikshme, ne ju duam brenda, duam t'ju marrim brenda, ndërkohë që kanë dalë jashtë. Pra nuk është sallë pritjeje, është integrim. Ja pse them që BE-ja tashmë duhet të gjejë këllqet që të krijojë një moment Helmut Kohli, pra të gjithë ne, rreth një tryeze si sot gjithmonë, por gjithsecilit i duhet që të bëjë punën e vet, të përmbushë detyrat e veta për të marrë më shumë nga tryeza. Nuk ju thua fëmijëve, shko rri te komshiu derisa të jesh gati të vish e të hash me ne, sepse pastaj një nga fëmijët njeh një gangster rus aty në lagje, tjetrit fillojnë t'i pëlqejnë kukullat kineze e kështu me radhë. Jo, i mban fëmijët të gjithë bashkë. Kur do të anëtarësohet Shqipëria në BE, ka tri gjëra që nuk i parashikoni dot. Tri, Zotin, seksin dhe BE-n. What? Will you agree to meet with protesters? Say it again. Will you agree to meet with the protesters so you can discuss their demands? Protesta, protesta për rezortin, a ka kërkesa për të diskutuar? Nuk ka kërkesa për të diskutuar sepse nuk ka ende një projekt të miratuar. Kështu, së pari duhet të kemi projektin dhe pastaj ta shohim projektin e pastaj ta diskutojmë projektin, por nuk diskutojmë dot diçka që nuk ekziston, por që po paraqitet në të gjithë median sociale në një luftë hibride kundër Shqipërisë me narrativa të rreme se ky projekt nuk është projekt, po diçka e gatuar midis meje dhe Bibi Netanyahut përmes Jared Kushnerit për të sjellë palestinezët në Zvërnec. Dhe mendoj që media perëndimore duhet të jetë shumë më e kujdesshme, sepse faktet kanë rëndësi dhe duhet të kenë rëndësi gjithmonë, sepse nuk ka një projekt, sepse nuk ka arsye për t'u shqetësuar. për aq sa ka të bëjë me projektin dhe edhe sepse arkitektët më të mirë, më të mirët në botë, inxhinierët më të mirë, arkitektët më të mirë të peizazhit janë janë angazhuar dhe synimi nuk është që të bëjmë dëm në natyrë, por të bëjmë diçka unike që do të jetë e jashtëzakonshme për shqiptarët, por do të jetë edhe një dhuratë nga shqiptarët për të gjithë Europën. Find the guts to have a new Helmut Kohl moment. E mira është që të kemi një moment të ri. Helmut Kohl, udhëheqësi i madh i Gjermanisë, nuk doli pas rënies së murit për t'ju thënë gjermanolindorëve, tani keni 35 kapituj që t'i përmbushni para se të uleni rreth tryezës me ne, por tha jemi të gjithë të ulur rreth një tryeze dhe pastaj duhen edhe përpjekje. Pra duhet të jemi të gjithë rreth një tryeze, si sot gjithmonë, jo vetëm një herë në vit. Gjithsecili me bagazhin e vet të detyrave të shtëpisë dhe pastaj të gjithë, bazuar në meritë, të bëhen anëtarë me të drejta të plota. Por anëtarë me të drejta të plota jo në kuptimin çfarë mund të marrësh nga Europa, por menjëherë anëtar me drejta të plota për atë çfarë mund t'i japësh Evropën, Evropës. Në të kundërt, është si t'i thuash fëmijëve, derisa të rritesh apo derisa të rriteni, rrini te komshinjtë. E njëri prej tyre njihet me një gangster rus, një tjetër mahnitet nga kukullat kineze dhe pastaj kur rriten nuk janë gati më që të vijnë te prindërit. Çfarë po bën qeveria që të sigurojë ambientalistët për projektin rezortit? Në fakt, pikë së pari kjo nuk ka të bëjë me ambientalistët, ose po themi nuk ka të bëjë vetëm me ambientalistët, ka të bëjë pikë së pari me një luftë hibride. Armiq të vendit, të cilët i njohim, të gjithë ata që e dinë historinë tonë i njohin ata, iranianët, të cilët janë angazhuar në sulme kibernetike kundër nesh qysh prej një kohe të gjatë dhe që na kanë bërë kaq shumë dëme sa na kanë detyruar që t'i nxirrnim nga vendi, janë pjesë e kësaj për të nxitur narrativën se projekti nuk është ajo që thuhet, por është një marrëveshje midis meje dhe Bibi Netanyahut, gatuar nga Jared Kushneri, për të sjellë palestinezët nga Gaza në Shqipëri. Kjo është një prej narrativave dhe ka tërhequr shumë vëmendje. Keni parë shumë video të rreme me qindra mijëra njerëz që bërtasin Izrael shkon në shtëpi, është e gjitha e rreme sepse nuk ka asgjë të tillë në Shqipërinë reale dhe është turp për ata që i bëjnë të gjitha këto gjëra. Nga ana tjetër, ka njerëz mirëfilli të shqetësuar me qëllime të mira dhe ju kam thënë e ju them, nuk keni asgjë për t'u shqetësuar sepse projekti nuk është gati, nuk e kemi projektin. T'i siguroj për çfarë? Ne kemi qenë të parët që kemi vendosur standardet për projektin që do të vijë dhe do të presim projektin. Nuk ka asgjë për t'u shqetësuar në qoftë se nuk in the first day of the attack.